Sezoni turistiku hape u mbyll ndërkohë që gjendja shëtitore Staulantia, vendi ku vizitorët e shumtë që vinë në Durrës kalojnë orët e mbrëmjes, nuk ndryshoi as pak. Kjo ka qenë panorama e shëtitores që në ditët e para të verës, e po kështu është edhe tani. Televizioni Adrianet që në fillim të verës me qëllimin për të kontribuar sado pak në përmirësimin e infrastrukturës në këtë pjesë të qytetit, e ka pasqyruar këtë realitet. Televizioni Adrianet ka sjell edhe zërin e qytetarve dhe vizitorve, por asgjë nuk u bë, asnjë ndërhyrje rregulluese në këtë hapësirë të bregdetit të qytetit. Në këtë zonë të bregdetit mbetjet mbizotrojnë kudo. Leshteriku që depozitohet pa pushim në breg nuk është pastruar asnjëherë. Ndërkohë pa pastruar kanë mbetur edhe pa pastërtitë e tjera, shishe plastike, mbetje të barkave të prishura, qese e sende të tjera të shumë llojshme. Nga ana tjetër, edhe vetë shëtitorja mbart mangësi të shumta të cilat kur nuk u rehabilituan. Rrjeti i ndriçimit është thuajse inekzistent. Shtyllat janë prishur, një pjesë edhe janë vjedhur fare. Sistemi elektrik është jashtë funksioni, duke e bërë edhe të rrezikshëm për kalimtarët dhe veçanërisht për fëmijët. Shëtitorja bregdetare është më e madhja dhe e vetmja e tillë në qytetin e Durrësit. Ajo është edhe një prej elementëve dallues të qytetit. Por nuk është as pak në gjendje që duhet të ishte, pasi nuk kryen më funksionin për të cilin u ndërtua. Pavarësisht se gjithkush flet për rëndësinë që ka turizmi për Durrësin, deri tani për fat të keq nuk ka as edhe një plan konkret për rikonstruksionin e saj.